kemi menduar gjatë gjithë javës, vendosëm mos dalim sot stërvitje. Shpresojmë të ketë një zgjidhje sa më shpejt. Si keni vendosur të qëndroni kaq shumë gjatë pa reaguar, duke marrë parasysh që keni një vit pa marrë pagesa? No, është kemi luajtur për ekipin, për fanelen, për presorët, për vetin ton, por ne jemi të anashkaluar nga drejtuesat. Tani nuk ka arë fundi, nuk mund ndorojmë më, atë shpresojmë të ketë një zgjidhje sa më shpejt. Gjithë këtë kohë nuk keni marrë asnjë përgjigje nga drejtuesat? Kemi takuar drejtuesat, të përgjigja është nuk ka funde. Ndërkohë që fondet janë miratuar disa fonde, nuk e di se çfarë zgjidhje do japim. Ju jeni para disa ndeshjeve të rëndësishme për ju dhe për ecurinë. Nëse këto paga nuk jepen, mund të ketë edhe bojkot ndeshje ose një neglizhencë ndeshje që keni? Kemi biseduar me gjithë shunat të paralajmërojmë dhe bojkotimin e ndeshjes, por në çonse nuk jepet një zgjidhje shumë shpejt. Deri kur lani? Afati mund këto 2-3 ditë, ndoshta dhe ndeshjen më të rëndësishme të kampionatit me tribunin mund mos ta zhvillojmë ndeshjen fare. Këtë javë. Sa vështirë është për ju? Non mos marrja pagave tash një vit. Normalisht pas marrja pagave tash një vit nuk është shumë e vështirë, por edhe na shkalimi nga drejtuesat e bashkisë ose klubit që si kemi parë thuajse fare, por disa takime që kemi pasur me të në bashki, shpresojmë që zgjidhet një zgjidhje e shpejtë për ty apo alt. Protestën do vazhdoni edhe për ditë të tjera apo vetëm ditën e sotme? Ditën e sotme që po zhvillojmë, por besojmë të gjejmë zgjidhje sa më shpejt, atëherë të jetë një në dyja po alva tjerë të shohim. Mund të edhe bojkot ndeshjet? Bojkot ndeshjet, duke pas parasysh që ndeshja kryesore, ndoshta, por shpresoj që drejtuesit do të gjejnë një zgjidhje më shpejt. Nëse nuk mund gjetë një zgjidhje? E mendojmë, por ndoshta jo. Ndoshta mund të ketë bojkotim, por momentalisht mendojmë më të mirën, jo më të keqen. Sa vështirë është për ju tash, një vit pa marrë rrogat? Shumë e vështirë për zotë me... Kena shku, kena fol me administratorin e Vllaznisë, as të Gjërezin. Nuk ka thonë nuk ka budget mjaftushëm, a mu atësh... Ka, kena lujt, kena najtë si e tima në këtë ekip, kena lujt... Kena shku në përpeshkupi me shpenzimet tona, kena shku në Burrel, kena shku gjithë kundë në tonë Shqipnin, po thuj se kena shku tona me shpenzimet tona dhe do të me falenderu viskrojen, përsojnë viskrojen, si shumë gjona për një dreka, dorka, po thuj se gjithshka. Do të jepet një zgjidhje se për këtë punë kemi i dole tu. Kemi takuar Gjërezin se nuk o thonë që nuk ka budget, ama s'ka 3 ditë që i mori rrugat për Vllaznia. Si na jetimat ish, na nuk mund na me lujt ta njëtën polik. Si ndjeni kur trajtoni në të lojë mënyrë? Shumë përjetes, normal se kena më përjetu keqë, se jena gjithë ekipi, shpesojmë të ketë një zgjidhje sa më shpejt, dhe ditën e premte po thuj se ta ketë një zgjidhje që ditën e shtunë ta fitojmë neshën dhe pështojmë për i kategori. Po nuk na gjetë një zgjidhje ditën e shtunë për noshtë nuk dalim deshi fare. Faleminderit për jush.